Presidenti Ilir Meta deketoj në moment të fundit a fatit shtatitor Sander Leshin si minister të brendshëm. Pas lirimit nga detyra si general brigade, presidenti ka dhën fund pritjes për t'i dhën vëndet një minister të brendshëm. Ky ishte propozimi dytë me të njëtjen e mërë që kryeministi dërgojnë në tavolinën e presidentit. Herën e kaluar pas refuzimit për ta dekretuar nga presidenti, Rama e mërojë Sander Leshin zë vëndës minister të brendshëm me kompetencët e një ministri. Me njëherë pas dekretimit reagoj kryeministi Edirama dhe kretari opozitës Lulzim Basha në Twitter, Kryeministri tha se dekretimi i Sandalleshit, ministri i Brendshëm, është një shembull kuptim plot i faktit se edhe kur duket sikur krizat janë të pari parueshme, a thyre të pashmangshme, ka gjithmonë një rrugëzgjidhje nëse ka vullnet të mirë. Sipas tij, ministri i ri është njeriu i duhur në vendin dhe kohën e duhur. Dërsa kreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha nuk i dha shumë rëndësi emërimit përderisa kryeministri është i lidhur me krimin, me apo pa lesh, Ministria e Brendshme ka shkuar për drejt, sa kokryeministri është ai që mbron me thonjë kriminalet dhe politikanët e lidhur me krimin nga Dakot e Balla, nga Tahirit e Gjafaj të Gjiknuri, Rahja, Qyrbja dhe Sejdini me Shok, Peshku është qelbru nga Koka dhe nga Koka duhet postruar, shkruan Basha. Nga këm moment, deketi presidentit brënda 10 ditësh duhet të votohet në parlament, ku për që minister, Sander Leshi duhet marrë shtadire një vota.